Në ditën e dëshmorëve të komunës së Prishtinës, kryetari i Prishtinës Shpend Ameti bëri homazhe tek varresat e dëshmorëve në kryeqytet. Më pas Ameti homazhet i vazhdoi tek shtatorja heroj Zahir Pajaziti, tha se do të kërkohet që varresat të jenë në kompetencë të komunës së Prishtinës. Në këtë ditë, natyrisht, kur bëjmë homazhe, përkujtojmë sakrificën e gjithë atyre që i dhanë jetën, dhanë gjën më të shtrajtë, që ne të jetojmë në liri, dhe tash është detyrë se cilit për neve që ta qojmë kauzën një hapë për para, po e them shumë shpesh që ato që ka bëjmë ne janë te për të voglë në krasim me ato që e ka ndonë dëshmorët për jetën tonë. Shumë shpejt do të kërkojmë edhe nga ministria që varezat e dëshmorët që janë në komunën e Prishtinës t'i kalojmë në kompetencë të komunës, në mënyrë që edhe atje ta bëjmë rregullimin e duhur, sepse ka shumë vite pas lufte në agjendë nuk është mirë që t'je. Homazhe bashkë me të parin e Prishtinës bëri edhe ministri i diasporës Valon Murati, tha se të gjithë duhet të punojnë që e nesër mja të jetë më e mirë. Është nderë për mu me qenë gjithmonë afër bashkëluftarëve të mi, shokëve cilët tashë 17 vite kanë ra në altarin e lirisë. Shumica e këtyne dëshmorëve që sot i nderuam edhe të varrezat janë shokë miqtë mi, cilët kanë ndihmu me punën e tyre, me angazhimin e tyre që të vim deri në këtë ditë, një ditë që është më mirë se ajo e djeshme, po që është ende shumë larg asaj që ka dëshirojmë gjithë ne edhe që ka dëshirojmë gjithë edhe dëshmorët e vendit. Kryetari i familjeve të dëshmorëve në Prishtinë, Naser Pacolli, tha se institucionet përkat se duhet të kujdesen më shumë për mirëmbajtjen e varrezave të dëshmorëve. Kisha pas thirrjen nga këtu që agjencioni për mirëmbajtjen e monumenteve e cila institucion është i thirrur për këto, që të jetë pak më e kujdesshme dhe të evidentojë gjitha vend rënje të dëshmorëve, pllakat, mirëmbajtjen, varrezat e kështu me radhë. Për nder të ditës së dëshmorëve të komunës së Prishtinës, transfuzioni i gjakut organizojnë në sheshin Zahir Pajaziti edhe ditën e dhurimit të gjakut. Gjatë ditës për nder të dëshmorëve të Prishtinës, u mbajt edhe akademi për kujtimore.